Dhe në këtë moment e dashumish do të kalojmë në një tjetër lidhje direkte, do të kalojmë në veri të Shqipërisë, do të jemi në qytetin e Shkodrës dhe do të flas për Rozalinda Nasufi, 20 vjeçare nga Shkodra, e cila është larguar nga shtëpia në 21 tetor të vitit të kaluar dhe familjarët nuk kanë asnjë informacion dhe pse dyshohet se vajza mund të jetonte në Durrës. Dhe vetëm në fillim të nëntorit, konkretisht në datën 8 nëntor të vitit kaluar, vajza ka reaguar dhe është lidhur live me babain e saj nga studio e emisionit Pa Gjurmë. Ajo ishte telefonata e parë dhe e fundit dhe më pas babai nuk u lidh më me vajzën e tij, në atë kohë ishte vetëm 18 vjeç. Vajza deklaroi në atë kohë se ndodhej në qytetin e Durrësit dhe kishte krijuar familjen e saj. Ndërkohë babai ka ardhur sërish në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe kërkon ndihmën për të gjetur vajzën e tij. Në 29 dhjetor, vetëm përpara pak ditëve, ne kemi trajtuar historinë e saj dhe unë i bëra një thirrje Rozalindës live, e cila duhet të reagonte dhe nëse ishte bërë nën të lidhesh me babain e saj. Dhe ka ndodhur kështu. Ajo ka reaguar dhe është lidhur me familjarët. Unë në këtë moment do të lidhem live me qytetin e Shkodrës, aty ku jeton babai i saj. I kam zotin Dan Nasufi, e përshëndes. Sa jam kthy për Tiranën, pasi ai gjysorë më ka marrë në telefon, edhe direkt pas emisionit, direkt pas emisionit, po? Po. Më ka thënë, bab, pse shkon në qetë foto, pse më shkon në televizor e më nxjerr, tjetën prish jetesën. Unë i thash, bab, unë s'du me të prish jetesën, saja kam dosh të keqen katër fëmijëve të tjerë, njerë që të du dhe ty jetesën e keqe. Atëherë ti më difton një adresë, vjetë shofë se si je, unë s'du gjatë tjetër, vetëm një adresë. E qojtë më thëtë, prapë sot, ka shku, ka forë se më kërkoj adresën e motrës vetë, e agjes vetë, i ka forë vlajem, po? Një pa adresën, qa kjetë edhe në qofë se bobi ashtë në dzenë, vjetë vizitoj unë, vjetë takoj une. I lutem stafi që të bëjmë një lidhje me Rozalindën vetë, ta kemi në emision edhe Rozalindën. Besoj që edhe ajo ka një mesazh për të dhënë. Ne kemi folur gjatë me vajzën tuaj. Jemi munduar. Më ka thënë që kanë folur me zoja Odete. E qartë. Ndërkohë dua të jem transparente. Rozalinda në këtë moment e ka fikur telefonin. Didan, ne kemi një adresë. Pasi të mbyllë emisionin e do flasim sërish bashkë, do të avëm dispozicion adresën e banesës ku jeton Rozalinda, së bashku me personin, ajo që janë bashkëshorë, pasi është martuar të dhe ka kryuar jetën, dhe të nisën i drejt qytetit të Durrësit për të atakuar vajzën. Ndoshta ju ju i pari të niset fillimi xhaxhaj dhe më pas të nisen i ju. Dokort. E rëndësishme është që ajo shëndoshë mirë dhe nuk ka ndodhur asgjë e keqe me fatin e saj dhe ndodhet këtu në Shqipëri në Durrës. Të falenderoj Dan që të pata në këtë lidhje direkte dhe uroj të takohesh sa më shpejt me vajzën. Faleminderit, zoti trujt vajzën tua, e shumë faleminderit për stafet. Faleminderit.